So e aftë je ti? Që sa shumë rëngat. A për shë, po ti s'puna rëngatë me cigare, a për shë? A, kë stilin e... Jo, ma s'fori... Dalla, unë ja hitë, unë a ja u japa gjithë. Ani, debi ma një, mos e pas këm durë. Eshtë kë shpërndoj edhe? Debi ma një, mos e pas këm durë. Qëfar tripi? Amo, nuk e di pëse s'puna besën, mirë. Ja, ja, për gjësë. Po, gjak jepi. Gjak jepi edhe. Shqiptori, në një apo, O, a di pësa, o kam dokur shumë, e di që kjo e dyshim, dyshirë të sërve qënë e. E tash, po, tash na do të me dyshun ty, se na e na shumit. A përshe, se përshe. Jo, nësë po dyshen ty ishtë, ti shumë një vajze bukur, edhe vajze mirë, po tripi është që duhet të nëndimosh, ti gjindesh ekipës. Pasha zotin tonë dhe ja, pasha dhanë ka një pasur. Edhe ti këthej mëne? Me di që Shmarë për veti ti këthej. Pasha zotin, O rez, ako diçka o rez. Në vizorizin e zis, hosa në gjithëm. Po veç po du me më po që është që e pak e kimi qëtë. Po e më shefëm në. E mirë, okej, shumë mirë. Edhe më si që të bre qëtu? Pa lanë këto. Jo se shumë gjona elementarë të mungojnë. S'kena paloma, s'kena shampanë. Palom s'ki në banjë, palma. E pëse s'pu shkan dikush ndonë të rfimit me pyjtë veç? Krejt kanë shku i kanë thonë. Të gjitha këto janë në sfida. No, ma s'pori që të paloma që nga ka mund të bordë, atë këto shumë mirë një morë këtë me vitë atë. Po, bashkë. Këtë dhe një klipë ndonë të nëve. Paloma të po i zinë nga rëndë po. Po, po, nesër, nesër, sharot kjo, këtë ali. Do është person të qysh bomi si ekip bashkë, dhe më thonë qysh i kena bisedat, ashtë i diskurset, edhe qysh tjetë cigarës, dhe më thonë është një misen... Qysh tjetë cigarës të kejo në pas në për cigarës? Po dhe po, amë që ti kanë lënë. Kipër një ditë. Ka dhoni këmë posë... Po dhoni po të 5 shtiga, po minë morë. Po stinkre, të qaj se të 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 të